Të dashur miq, u kthyem sërish në studio. Në vazhdim do të flasim për konferencën Fuqizimi i mendjes, fuqizimi i gruas. Dhe për këtë temë ne kemi ftuar Mirela Sula, psikologe, botuese e Global Woman në Londër. Mirëmëngjes, Mirëmëngjes, faleminderit që më ftuat. Mirela, ju prej vitesh jeni e angazhuar në fuqizimin e gruas, sot do të keni edhe një konferencë, por cili do të jetë fokusi dhe çfarë do të diskutohet aty? Ka nisur fillimisht si një ide projekt që filloi në nëntor të vitit që shkoi në Tiranë, që u dedikua kryesisht për gratë shqiptare. Unë jetoj në Londër dhe konferencat për fuqizimin e gruas zhvillojnë në vende të ndryshme të botës. Gjatë këtij viti pothuajse çdo fundjavë ne jemi në vende të ndryshme të botës. Ka qenë një tur që nisi me ditën e gruas, me 8 mars, në Amsterdam, pastaj në Stockholm, pastaj në Chicago, në Dubai. Erdhëm në Tiranë, tani kemi Global Women Summit që është shtunën që vjen në Tiranë, në Hotel Plaza, dhe do vinë rreth 100 veta international folsa ndërkombëtar dhe pjesëmarrës delegat nga gjithë bota, dhe presim që në një farë mënyrë të sensibilizojmë gjithë fuqinë e brendshme që gruaja ka. Dhe kjo është arsyeja që, duke qenë se e kam parë efektin pozitiv që ka krijuar me organizimin e konferencës së kësaj natyre në Tiranë, edhe shumë herë gratë e Kosovës që po na ndjekin në Facebook, në rrjetet sociale, na kanë pyetur kur do vinin në Kosovë, kur do vinin në Kosovë, dhe e pash si përgjegjësi, thash, është momenti që ndoshta vërtet të shkoj në Kosovë, e kam shumë për zemër Kosovën, kam shumë kontakte. Është në Swiss Diamond Hotel, dhe nis tani në orën 9:30, presim rreth 150 gra që janë ndërkohë regjistruar për të marrë pjesë dhe kanë shfaqur interes, sepse sipas modelit që unë kam aplikuar kohët e fundit, mendoj që nëse ka një mënyrë për të fuqizuar gruan, atëherë le të eksplorojmë se sa potencial ka mendja jonë. Në librin tim të fundit, Mos e lër mendjen të ikë, i cili ka pasur shumë sukses. Ky është edhe libri. Ky është Mos e lër dashurinë të ikë, ky i fundit, dhe ky është Mos e lër mendjen të ikë. Kryesisht parashtroj disa koncepte të mia dhe modele të cilat bazohen mbi funksionin e mendjes. Ne kur vim në këtë botë, vim me një aset shumë të madh që është mendja. Po si shihni ju rolin e gruas tek ne në Kosovë? Kjo është një pyetje shumë e vënd, sepse siç edhe në Shqipëri, edhe Kosova ka kaluar tranzicionin e saj, dhe një nga proceset më të mëdha tranzicionit është edhe zhvillimi i gruas. Unë e kam parë me shumë vëmendje, edhe sigurisht që ka progres. Gratë e Kosovës edhe në Londër janë shumë aktive, shumë pjesëmarrëse, i admiroj për forcën e besimit. Edhe këtu kam qenë gjatë gjithë kohës në kontakt, më përpara se shkoja në Londër, 5 vjet kam në Londër, kam qenë me bashkëpunime të ndryshme në Kosovë, dhe e shoh që gruaja e Kosovës ka një reziliencë shumë të fortë, ka një aftësi për të rehabilituar veten, ka një përgjegjësi të madhe, jo vetëm për veten, por për familjen, për shoqërinë, për kontributin që ajo jep në botë. Kështu që mendoj që femrat e Kosovës janë shumë të etura gjithashtu për dije, për njohuri, për t'i vënë ato në aplikim. Dhe mezi po pres që t'i takoj, të mësoj sa më shumë për tyre. Po çfarë do të bëjmë ne si shoqëri ose ne si gra që të largojmë ato stereotipet ndoshta që janë gjithmonë, jo se femër, jo se nuk mund ta bëjë një grua këtë ose këtë gjëra? Po, kjo është me shumë vend, dhe kjo nuk është vetëm në Shqipëri dhe në Kosovë, është në gjithë botën, por sa mirë që aktivitetet kësaj natyre nuk janë më të pakta tashmë. Ne i shohim lëvizjet e grave janë gjithkund, biles nuk janë më vetëm në kuadrin e shoqatave, po janë në kuadrin e bizneseve. Unë kam parë, sidomos femrat Kosovës, edhe të Shqipërisë, po të Kosovës akoma më shumë, janë suksesshme në gjithë botën dhe kanë treguar se sa të mëdha janë vlerat e tyre. Kështu që me sa duket kjo erdhe, prandaj ne kemi titulluar Global Women Summit që do jetë në Tiranë fundjavën që vjen, është një paradigmë e re për të ndryshuar botën dhe për të fuqizuar gruan. Sepse duket sikur është era e gruas, është një frym komplet e re, dhe shumë veta po parashikojnë që ka ardhur koha që është një shtënjë e lam botën në duart e burrave dhe e bën lëmsh. Tani ka ardhur koha që edhe gratë të marrin atë përgjegjësinë e vet për të luajtur rolin e tyre në botë. Ju jeni themeluese edhe e Global Woman në Londër, me çfarë konkretisht merret, apo kryesisht me gratë dhe këto aktivitete që përmendëm?
Po, unë e nisa aktivitetin tim në Londër në fillim me gratë emigrante dhe pastaj ajo është regjistruar si një organizatë jo fitimprurëse, ndërsa Global Woman është biznes që inkurajon gratë të rrisin konfidencën e tyre dhe të rrisin aftësitë e tyre në biznes, sepse sipas modelit që ne po aplikojmë, nëse është një mënyrë e mirë për të fuqizuar gjithashtu gruan, është edhe fuqizimi i saj në aspektin financiar. Ne kemi parë që gratë janë të jashtëzakonshme në çdo gjë që bëjnë, në media, në art, si nëna, si motra, si bashkëshorte. Ne jemi të shkëlqyera në çdo gjë që bëjmë, palon me një anë modestinë. Por, ndonjëherë çalojmë pak për sa i përket aspektit financiar. Kur vjen puna tek aspekti financiar, them jo, duam e shohim më shumë si kontribut, por kjo krijon varësi. Prandaj është një model i ri që i tregon gruas që është mirë që atë kontributin që ti jep, ta shohësh si një vlerë, dhe ajo vlerë ka një kosto. Dhe ajo kosto pastaj është, si thuash, si ne duam ta menaxhojmë. Dhe mendoj që kur gruaja ka një buxhet, di ta menaxhojë më mirë, di ta përdorë ato për gjëra të mira. Do të thonë, edhe kur them, le të themi edhe në kuadrin botror, nëse gruaja ka një fuqi financiare, ajo e përdor ato për mirë, përdor për të ndihmuar një kauz, për një bamirësi. Ne kemi gratë e Kosovës gjatë gjithë kohës organizohen me aktivitete bamirësie, biles edhe në Kosovë i kam parë vinë shpesh. Adelina Badivuku, për shembull, është shumë e njohur shqiptare e Kosovës në Londër, organizon. Në momentin që një grua ka një fuqi financiare, mendon ku ta financoj unë këtë, ku ta caktoj, ku ka nevojë më shumë bota, shoqëria, njerëzimi që unë ta caktoj këtë buxhet. Kjo është mendja e gruas. Dhe prandaj ka ardhur koha që edhe në aspektin financiar gruaja ta mendojë që ta marrë këtë fuqi. Jeni grua të suksesshme, kemi sot përballë, meqense se këtë vit jeni vlerësuar edhe me çmim apo jo. Si gruaja më influencuese e vitit. Faleminderit që pas keni bërë kërkimin tuaj. Të them të drejtën, kur vlerësohesh ndihesh mirë. Në momentin që ti vazhdon punon dhe i qëndron besnike qëllimit tënd, vizionit tënd dhe harron se çfarë ka përreth, sepse je fokusuar në atë çfarë ti ke nisur, atëherë edhe vlerësimet që vijnë të bëjnë edhe më të motivuar, më me përgjegjësi. Biles para disa ditësh më qelloj që të flisja me organizatorët që dhanë çmimin, sepse më kanë ftuar të jem në juri vitin që vjen. Sigurisht do të jetë një përgjegjësi më e madhe. Edhe po më pyesin, më thonë të kemi ndjekur, e shohim Global Woman, po shkon në gjithë botën, thash po më keni dhënë përgjegjësi të madhe, sepse në momentin që dikush të jep një çmim të fut në punë, kështu që e mora si me humor, po po realisht është. Po kur vlerësoni për punën që bëni, sigurisht është obligimi më i madh dhe ju a shtuar më shumë obligimi pas këtij çmimi që kanë marrë, meqense ju për vite të tëra e bëni këtë punë. Po, si që thash, në fakt, edhe sidomos gratë ka nevojë për atë vlerësimin. Më shumë ndonjëherë kemi nevojë për një fjalë të mirë, edhe për këtë sigurisht do flasim në konferencë, sepse është shumë e rëndësishme se si ne rrethojmë veten me njerëz të cilët na çmojnë, na vlerësojnë, i shohin ato kontributet tona. Në momentin që dikush e sheh këtë gjë tek ne, pastaj ne rrisim akoma më shumë, është si një dhuratë që pastaj ti ke nevojë ta ndash me të tjerët. Prandaj është shumë e rëndësishme që të rrethojmë me njerëz që na ndikojnë pozitivisht, nuk na ulin vetëvlerësimin apo konfidencën, por na motivojnë akoma më shumë në jetë, sepse çdo fjalë që thuhet, çdo çmim, çdo stimulim të jashtëm e ndihmon pak a shumë dhe konfidencën tonë të brendshme. Mirë, kush do të jetë pjesë në këtë konferencë? Do të keni numër të ftuar? Po. Që do të marrin? Po. Dhe kush do të jenë panelistët? Realisht duke qenë se edhe kur e realizova konferencën në Shqipëri, unë ftova një panel të grave të Kosovës. Kështu që gjithmonë me ato zemra që kur organizojmë diçka ti bashkojmë, sepse është më mirë. Kështu që radhës kaluar, unë kisha disa gra shumë të mira që përfaqësuan Kosovën me tema shumë të fuqishme. Këtë radhë kemi Valdete Idrizin, kemi Afrodita Paqarada dhe Buqe Paqarada, jo ka ardhur nga Londra Buqja. Kemi edhe Mimoza Shahinin, që është psikologe dhe jep një kontribut jashtëzakonshëm në Kosovë, që kemi të Kosovës. Gjithashtu kemi marrë edhe dy gra që kanë filluar kontributin e tyre
Edhe iniciativat e tyre, projektet e tyre në Shqipëri, janë të Shqipërisë, që janë Anida edhe Alma, që do jetë një mix shumë i mirë. Kam marrë dhe motrët e mia, Mimozën dhe Lindën, të cilat më shoqërojnë gjatë gjithë kohës, i kam mbështetjet e mia më të mira. Edhe po përpiqem që ti inkurajoj të dalin pa, po duan të rrinë brapa skenave, po ama kontributi i tyre është jashtëzakonshëm. Dhe shpresoj që të ketë sa më shumë interes dhe gratë që do vinë të marrin më të mirën e mundshme. Sigurisht, ato të cilat do të mund të vinë, do të kenë mundësi që ta ndijmë veten vërtet të mirë në këto momente me këto gra kaq të suksesshme. Por Mirela, me qenë se jemi ka fundi bisedës, cili do të ishte një mesazh për gjithë ato gra të cilat ndoshta e shohin të pamundurën që ta bëjnë atë që duan? Më pëlqen fjala që përdoret të pamundurën, sepse për mua asgjë nuk është e pamundur. Dhe unë kam parë që gratë e Kosovës e kanë, edhe në përgjithësi shqiptarët e Kosovës e kanë përqafuar idenë I can, mundem, sepse ju i keni bërë shumë gjëra të ndodhin. Kështu që asgjë nuk është e pamundur, por duhet filloj nga mendja. Ne kemi një mendje që në pak nuk na është dhënë një manual për ta përdorur, por ne duhet ta zbulojmë atë, duhet ta përdorim në mënyrën tonë më të mirë të mundshme, dhe mesazhi është që beso në vete. Do të thënë, çfarë do që të ketë ndodhur, është një ditë e re, është një moment i ri, e një njeri i ri, rilinde veten, ndiko pozitivisht tek tjetri, edhe gjej alternativa sepse ka pafund. Do thënë, po të zgjohemi çdo mëngjes me këtë ndjesi, ne vetëm fillojmë të shohim mundësitë. Dhe gjërat që kanë qenë pamundura deri në atë kohë, fillojnë të bëhen të mundura, sepse gjërat janë të vështira derisa bëhen të lehta. Prandaj është një thirrje për të gjitha gratë e Kosovës, ndoshta është vonë nëse për ato që nuk e kanë dëgjuar të vinë sot, mund të vinë dhe pasdite, apo në çfarëdo momenti janë të mirëpritura, është falas, domethënë gjithë konferenca. Deri në çfarë periudhe do të jetë konferenca? Do jetë nga ora 9:30 tani në Swiss Diamond deri në orën 5, ndërkohë tek në Tiranë në Global Women Summit është një event ndërkombëtar, edhe unë e kam ndjerë këtë si një dhuratë që e bëj vendit tim, po sigurisht edhe shqiptarët e Kosovës janë të mirëpritur të vinë të bashkohen iniciativës së Global Women, që do jetë një iniciativë re, një paradigmë re për të fuqizuar gratë. Dhe jo vetëm për të mësuar vetëm nga njëra tjetra, por të mësuar nga gra dhe pjesëmarrës që vinë nga gjithë bota. Është në datën 3 dhe 4 qershor të shtunën dhe të dielën në Hotel Plaza në Tiranë. Kështu që shpresoj të shoh sa më shumë gra sot, edhe fundjavën që vjen do doja të kisha sa më shumë pjesëmarrje të Kosovës. Urojmë, pse jo, dhe ti motivojmë ndoshta shumë më tepër gratë që vërtet mund ta bëjnë atë, dhe të mos heqin dorë nga ëndrat tyre që kanë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Që ishit pjesë e programit Mëngjesit sot. Ne nuk do t'ju vënojmë më tepër, meqense do të fillojnë pas pak edhe konferenca, unë uroj gjithçka të mbarë. Shumë faleminderit edhe për ftesën edhe për emisionin e bukur që realizoni. Faleminderit. Të dashur miq, në vazhdim do të shkputemi nga studio programit të Mëngjesit për t'u lidhur me kanalin e 3 të RTK-s për të ndjekur edhe edicionin e 2 informativ. Më pas kthehemi, qëndroni me ne.